Haku i nënës, po qaj dhe nuk dua as të ndalem, nga se më mbyti mlefi, po plas nga mërzia. Isha dikur nën dhe lumtur me jetën, tani viktime tepërt dhe thras vdekjen. E lumtur me dhuratët e Zotit, i rrita, i edukova me shumë përkushtim. Sot më nënshmojnë s'me njohin fëmijët e mi. Ku ka më keq për nënën, a ka diçka më zi? Më thonë ti mos fol, ti vetëm hesht, të japim pak me ngrën e diçka me pi. Mos kërko asgjë djali i madh më bërtet, më thot, din ku ke vendin në shtëpin ku ka pleq. Djali i dytë gjithë kohën më bërtet e më nënshmon. Më thot ti je mirë, s'po ta bëj atë që meriton. I them, çfarë të bëra ore birë që kështu po më thua? Më thot mbyllë gojën kudër e mos fol më me mua. E mjera, unë e mjera. Rije mjes kajve të dhomës dhe i pilotët. E djemë po qeshin me gradh dhe fëmijët e tyre. E djalin e vogël që e doja dhe rita me qef, ka fillu me malku, besa edhe më mrej. Unë i dëroj shelma dhe shuplahkat e djemve të mi, kur me godasin edhe frymën po mandalin. Unë e mjera, s'kam zemër as ti flas e as ti malkoj. U them, më rreni sepse nëna ju duron. Kush o biti mi juftohu nga gjiri nënës? A më ndoni se një dit do t'ju zë haku i nënës? Me trajtuat sigur se një kafsh. S'do ju haroj kur se më keni rrahur pa faj. O djem të mi, më keni nën e s'më keni njerk. Mos ja bëni kështu nënës, sepse Zoti do ju vret. Me thoni fjalë që as goja nënës nuk i thot. Ndaluni dhe mendoni pak se diku ka një Zot.